Ja, alles klar, komm mal, komm, es kommt. Wir kommen. Alle sind hier, das Spiel. Alle, wo bist du hier? Tyre po i nes. Po se nga që janë, domethënë, i dhan prioritet tyre me fëmijë. Tani këta kanë liruar shtëpinë dhe po nisin punën vetë ta. Për çfarë kanë gjelur? Tash nuk kanë nevojë të bëjnë fëmijë se mirë, mirë ju dini. Mirë. Jo. Jo. Jo, shejtani më i madh. Ja valla, ja. Po fare box. Ja, ja, njësh, është okay për tani. Unë jam dyshi më pas. Ja, ja, mirë për mirë. Njësh. Jo, realisht. Jo, për punë. Në kam shtator. Për këtë punë. Tash ajo që është e rëndësishme është që ne ato shtatorit si kemi harruar. Janë gjitha në shënim, puna vazhdojnë, po të shi dojë që këdurim kjo punë. Dorojmë, normale, normale të dojmë, normale. E ke për asysh. Po normale. Zotë kërëministar, për shpinë timë, do vini ta shikoni. Ku e ke shpinë? Po, është atje magazina, afër servë. Qa ka bëva ke ke shpia? E ka lujt, rjel. Ka në lujt gjitha më të shi? Po, kiç me rrëndë, me të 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 Pamela. Po pra, Pamela e ka bota, da bëjmë dhe të shumë. Inshallah, inshallah. Do t'a bëj para. Do t'a bësh para Pamela, si, po Pamela... Pamela... Ti e do para Pamela, se? Po për vetën e vetë, prapë, për këtë do e bëjnë? Hajde bëjmë foto, hajde. Do të bëjmë foto. Hajde këtu këtu. Hajde ta bëjmë. Hajde bëjmë foto me Dira me këtu. Me çizma janë. Bëjmë me Bela. Hajde, hajde këtu. Hajde fora, hajde. Ja më jap këtu. Hajde, hajde. Do të foto. Do të bëjmë foto. Me krat në sa. Ja, ja, ja. Ju do shpinë pa mëna. Ja, bëjmë foto në vetën e kështu si figur. Bëni boni. Shëtom çe. Ja, shëtom. Shëtom. Mirë për vete, zoti për gjithë, ha? Hajde. Ta bëni foto. Hajde, ti do bëni. Ja më foto me shpinë pa mail. Me shiva ti, mos më shit mua, ha, shiva ti. Me shiva ti. Stesh me nerva. Hajde, më pak shumë, më edhe jo me nerva, se më çmen me këtë. Jo me nerva. I më ke Pamela e boni të bëni ty. Shoqë, shoqë, po shpinë do para shoqë. Mirë pafshim, mos u lodh, pse u lodh deri këtu? Po pa çfarë. Mirë pafshim, hajde, s'u bën atë ti. S'ka problem, vaje. Megi, jemi për marshin e. Po. Hajde.